Pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, kanë humbur jetën në të dy spitalet, një 62 vjeçar nga Gjirokastra, një 66 vjeçar nga Burreli, një 72 vjeçar nga Elbasani, një 87 vjeçar dhe një 92 vjeçare nga Tirana. Ju shprehim ngushëllimet familjarëve. Aktualisht në spitalin infektiv dhe Shefqet Ndroqi po trajtohen 178 pacientë të konfirmuar pozitiv me COVID-19. 18 janë në terapi intensive dhe 7 prej tyre janë të intubuar. Ju informojmë se në të dy spitalet janë gjithashtu duke marrë shërbim të specializuar 45 qytetarë, të cilët kanë qenë pozitiv me COVID-19 dhe aktualisht janë të negativizuar, por po fillojnë të marrin shërbimin për pasojat e sëmundjes.